Viçi? Kush? Viçi? Jam i lakt, i lakt. Po. Por di me thith shumë mirë. Është i tërt, por di më të lag. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Shkodrani? Shkodran, uh, jena në rangun e pyetjeve serioze, përgjigje qesharake. Pyetni ku jena? Jena uh, banalitet na nuk përdormi. Okej. Jam i lakt, por di me thith shumë mirë. Kush është? Viçi? Kush? Viçi? Qysh Qysh me Viçi? Viçi, ja, sa lupa je. S'është me dy kam. Okej, hajde. Unë unë u nguta. Okej, mos e go, goj mirë. Si? Jam e... Pyetja është kjo, nga nga. Jam i lakt, i lakt, Po. por di me thith shumë mirë. Kush thith? Ku është Shkodran? Opa. Viçi po, pe dina që e thith lopën, ama mundet më kanë edhe. U, që, u, u nguta pak se na si shqiptar Okej, bravo, ngutme shumë me. e fortë, ama Allah të kohë, shumë e fortë e ke bë. Kush a? Kush është? Ë, Na na i thojnë atë Rolex. Po? Rolex. Bravo, se sinqeri ja. Sinqeri. Po zemrën, bravo. Je shumë funny. Uh, po kena dhe pyetje tjetër. Është i tërt, por di më të lag. Kush a? Kjo në, kjo në fund, Me të lag. veç pak, po, kjo në fund të lag. Në fund, lag. fund, ko ta kryn të lag. Të ban vallahi pos. Ë, Kush? Menu e mirë, mos u gut, s'është banalitet. S'është banalitet. Okej, se njerëz po bjeshkon me një I për tërt- pesë. Po, po, po. po. Ah. Kështu si, si E, viçi nuk ka. Po, viçi s'është, e, viçi jo, viçi jo. Ama në fund kjo të lag. Fund të lag. Kjo vish në fund, o vallahi në fund të fundit, kjo të ban, ë, të ban ujë. Tushi? Jo, tushi edhe të gëllem të lag. Ë, nuk e di. Menu e? Është i tërt ajo. Ngoj mirë, është i tërt, ama në fund të lag. Fund të lag. Po, kështu është i tërt arë. Tërt arë, fund të lag. Po, më nësh me Jo, s'pe prek. di, s'pe di, s'pe di. E, gëmi shak, më nësh me prek, më nësh me këshyr, ama të lag. Të lag. O vallahi të ban, të ban, të ban, gjitha vi. Gjitha vi. Ja, s'pe di, s'pe di, jo, jo, jo. Ja, së së di. Jo, e di kush a? Hajde. Akullorja. Akullore, a. A ke pa, ku që krihet ajo, o, a do këtë e tërë, arë, më është me prek soj lag, ku që krihet ban, ban gjitha vi. To zemrën, Inshallah nuk bona viral me qatë përgjigjen e fortë. to zemrën, viqe, viqe normal.